A do të udhtoje 23.000 kilometra për hatër të dashurisë. Një djalë nga Kosova e bëri këtë. Shikoj pak të. Me atë qikën kam njoft, kem përqy njëri tjetrin edhe kam vendosur me bë këtë rrugtim me biçikletë. Në 15 gusht 2024 jam nis, por kam kalu shumë shtete, më 17 shtete deri tash. Edhe bot sakrificë e madhe, ajo ka pëlqy, edhe unë kam pëlqy asaj, po që nuk kemi ra dakord me marrëveshjet me që kemi pas me familjen e saj, edhe sot përfundojmë, nuk besoj që ka një sen drejt me ta. Ai kaloi 17 shtete përmes 3 luftrave, vetëm që t'i propozonte një vajze që e njoh online. Kur mriti në Indonezi, ajo e priti, por familja e saj nuk ishte plotësisht dakord. Pas gjithë atij udhëtimit nuk ishte një po. Dha gjithçka për dashurinë, por nuk mori asgjë mbrapsht. Dhe ndoshta këtu fshihet mësimi i vërtetë. A vlen dashuria që nuk pranohet? Sepse unë njoh dikë që dha gjithçka për ty edhe për gjithë njerëzimin dhe prap shumica refuzoi. Si mendon ti? Më shkruaj më poshtë. Zoti Bekov.